Po ti morsi të nuk kemë. Pita që tre. Zëgu ma i mirë pri krejt ve. O, gjin, gjin. Po ta thëmë, una. Hati. Kusë është zëgu ma i mirë pri krejt ve, ma? Se ti ti kusho zëgu ma i mirë pri krejt ve? Jo. Po zëgu ma i mirë pri krejt ve. O, shtrumcaku i demokracisë. Kusë mu? O, shtë. Zëgu i sjellit blu të bashkisë Lulushi. Po ti, ajo është zëgu ma i mirë pri krejt ve. O, shtë zëtri. Ajo është, ajo pesa bukur foljeve. Ajo është. Me dashuri me shikim të parër ti. Zog të mamë zog. O, zëgër, zëgër, zëgër ti. A, që i hëngësha ti. O, i hëngësha sjepit e ti, i hëngësha sjepit e ti, sa i mirë është ti. Po, mirë me ka i shumë e do, me ka i shumë. E duhur ti, e duhur ti, e du fortun, e ne do në birisha fort. Se po deshi fort birisha, të do zoti është zëtri. Të bë marë është zëtri. Mas nej, ate lullëzim bashën e do fort e në sëkëllës dashi. Jo. Po ti. Ska mundësi. Ashtë fort të do sa e ka përshnet e një mi kongë sëkëllës dashi. Me qëfar kongë e mu? E ka përshnet lullëzim bashën me kongën o lule lule, o pse mangule. Po ti. Po miti, mos u mërzit këti. Lesja mërzit. Lesja mërzit të ti. Po mos u mërzit të ti. Mos u mërzit, më orgjin. Po ja mërzit të ti. Po pse e mërzit, po pse? Pa durojnë të malok në pushtete. A? Një sekund tani. Po me ne kishte shitetari o zëtri, po tani malok të ti. Një sekund tani. Kështu është kjo puni, dashu gjin. E këti qeverin, qeveris 8 vjetë, ndrohet, vjen tjetëri, rinë opozita. Një, kështu e në këto puni. Opozita, po. Ajti ti është zëtri, që atë dhe me thonë opozit. Që do më thënë opozit? Unë se ti se unë jam e LSI-m për vetë. A shua, po ti je i majta je i djastër ti. Unë jam e LSI-m, zoti kujdestar. O të shqit zoti fare të zoti kujdestar. Po shë të thonë ti, a di shëm ka gjithë muje. Sa të ka gjithë muje? Po nuk e du mu jetën e. Se se do jetën mu? Po se du me se nuk gëzoj më të mira materialër ti. Se ranë për pushtetër ti, a di shëm nuk bëhet tuar, nuk bëhet asë i gjore. Se me që bëhet ti? Unë nuk futem do të mo kundra vajtjere. Unë nuk e parkoj do të mo masinën tre shërti. Po do të me hejsh kalashin për i bagajshit masinë shërti. Unë nuk dilet mo më blokër ti. Se s'dilet më blokë më më? Po kishim shef më kohë tonër zëtri. Dishem blokë, bërtis shem telefon. Ku i erti? Ke bloki më ti, ke bloki. Ke bloki ja më ti. Merë të vesh jetë blokë erti. Ose tani, tani qëfar? Të shi? Të shi folim që, ku jetë të ti? Mos me na morë vesh kush e në ndrym dialekt. Thona që jena s'ka përdhine e ti, a? Bërti, në ka morë gjunë e ti. Dëgjo. Në ka morë gjunë. Mos qajë më burë. Po të shajë. Po mos qajë më se bolë qatë kur dha dorheqen Berisha si kryetar partije, bolë qatë shumë. Oshë, ma ke kujtu u shja ditë e ti. Se ke qarë, e? O, se kam shjarti, of mo, o, se alzona. Kam shja unë e në tre femra, me dënesë. Kur qa, mo? Shjava unë, Laura në Ella. Po ti të tre, dy. E treta? Po, kusë është? Eduard Halimi. O, si shjate. Se në qante shumë Eduard Halimi, e? Ka shko kraloti të rti, e. Ashtu, a? O, si ka shja, është kur të flotën. Po, Alda, se ka shja. Alda? Po. Kus është Alda? Alda Bumshi. A, no. Po, ti. Qau dhe Alda, a? O, se ka shjarti. Shjate për Birishën, si shjate Hajkuna për Homerin. Si shjate Gjergj, motra Gjergj Helezalinër, ti. O, kina shjarë, po kjo popull gure, po ju s'dini me vëture. Po, mes Krishtit e në Barabës, ju s'gjodhën Barabënëri. Alala, o rizile, katil, alala. O birish, o birish, o lepurush. O sërkadhe, ti ju lutë e zotit, që të jep të jetë. Papa dhe dorheshin ti 20 vjetë në pushtetë. Sësh, ma, mjafton. E kujtoj tragedinë,
ishte tre sjeshorin sa hi ku birisha, kam shi televizorin. Ka s'kesh që do mora pas sot i bojë. Dëgjo. Jeti. O Gjin. O ti. Do t'jap unë një zgjidhje. Po ç'a zgjidhje, më shkoi dëmën e tatuazhit ti. Ke bër tatuazh? Ku le bëre mo? E bona me ishte tre sjeshorin. Ç'a ke bër tatuazh mo? A she ka bër tatuazh ti? Ç'a ke bër tatuazh mo? Ti she me bër ti. Ç'a ke bër? Po she she ka bër tatuazh ti, jeti. Lezeti! Jamor, jamor, ka lezeti! Ka lezeti, mor, ka lezeti! Në suati, dy veta, me ishte tre që shorti, dy veta e bom të të ash. Kush? Unë e një taksist. Po mirë, një sekund! Si do të shkoj të të ash i dëmë? Si do e përsto një që? Po, i thashën, me ishte tre që shorti, a bëj të të ash ka shef mbë minister. Po. Po të shi ku pjerder të, shë me bërë të? Po si të apësh? Të shi shë ti bërë të... A dina i ven ku ta sjef që të nxaj me i diromin? Nuk e di, unë nuk di një që sjef autotaz. E zjetë të sërthuna. Që të pësh? Dë pësh cajtë në silikon, që ti smadhojt kaptinat nxaj me i lirë metën. Ti së më të njërat kam botë. Bëjt, qëfar të duat, vishu të njëse... Po tragedie, vishu, se në skenë, vishu, se në skenë të një... Tragedie, shetë bëju në ti! Shetë bëju në ti! Po ti, e ti që bë ti, shko ati nga ke ardua, në veri, ti nga veri ju, je shko në veri dhe futu kundra, parkot të bëjtë sa dushë. Që? Ku me shkuar, ka shkuj 100 mjerë i shpim të rëpojër ti. Që? E janë të uksit gjithë mrapshër ti, pa ne! E po rikëtu dhe jeton si njëri... Po ka jet Me reputacion Gjin Maloku! Mos e vi shfarit! Do më naloj polici ka Gjirokastra me më tregun të kumenta të re! Oje, është jam e tonë! Po pse më të ndaloj, që do të thotë juaj? Do më thotë muaj vëdha, në më një qikë dokumentat vëdha! I e bërë për pikë bëzokimin e dha. Kua dha, disë gjino, kua dha, disë gjina. Ikë gjinta si ikë, regulloj jetë normalit anjë.